Shpa nashta bira, nashta se ti ke bo pak para, po din, po, qëre që po të tham? Ti din, amo, ka kope një farë sekreti bre bir, veç që ke fitu shtë pare të shysh, po du me dit, ku po do mi qu atë pare, qa po do me bo me to? Qesh, kom me bo qef, kom i bo, tri gjane kom i bo gjithë qysh. E para, kom i qu këtë stafin deti në Shqipni. Pasha, ose na po dhe në dojë ciciash. Unë e nuk jam ciciash. Në Shqipni kom i qu deti këtë komplet. E dyta, kom e investu në mjedra, kom e blin tokë në mjedra, kom e blu mjedra. Edhe e treta, kom e investu me një biznis suksesshëm në Kosovë, por nuk të kallzoj se ti ma vjedhësh ide. A more vesh. Edhe qysh të disha du më thonë, po shërop qef. Ambasada duhet më kthejnë na di se edhe nesër mbasi se liberalizohen vizat ku mesish ti, ku mesish ti kallzon. Ti vishte në dori, po në një rrogë minimale. S'është larga e puna? Ja nuk o hiq larg, sipas analizave politiko-globale në botë, që ajo ka sillet më abeti. Beson. Po unë me punu për ty për rrugë minimale. Po. Vreme, ha? Si pasha sotin, ma për para e kopit trafën me dur të largta. Nuk është tash kallzoj. Për kabla kopna. Se po budall. Ja të sun, po ti kallzon ti mu kështu.